Po kallëzim apo? Po. Po do kallëzim. Ato që them gjithmonë. Po pse ke thënë, se ke thënë shumë. Do vinë të tjerët, se ndoshta Na thuj tani për gjysën kësaj si këtu. Para se t'i bëni Po atë që ka shpifur pra, një priu ishte sot, Agron Shehan pra. Okej. Si që unë i kam dhënë kohë zotit Shehaj në këtë muaj, po dhe vetes për të reflektuar, sepse nuk e kam dash këtë konflikt, sepse ai që fërkon barkun nga ky lloj konflikti është Edi Rama. Po zoti Shehaj e kërkoi me qiri, duke pretenduar që pas kemi gjëra për të fshehur dhe frikë. Unë s'kam pas frikë nga Edi Rama dhe Sali Berisha, jo më nga Agroni. Unë nuk kam dash të krijoj një kurs konflikti mes të res. Po kush kërkon luftë, luftë do gjej. Si ta doj, ashtu do ta gjej. Sot po dorëzoj si dëmtuar akuzues padin pranë gjykatës posaçme dhe zoti Shehaj duhet vi këtu me dokumenta se këtu nuk është televizor me i tund kot sa për të hedh hi syve njerëzve. Me dokumenta duhet vi të provoj pretendimet. Unë Adriatik Lapaj me përgjegjësi të plotë, nuk kam në Republikën e Shqipërisë as unë, as nëna, as babai dhe asnjë familjar i rrethit të parë timin, asnjë metër tokë në Republikën e Shqipërisë. Një metër, jo më shumë. Në rregull? Ka pretenduar që unë kam përfaqësuar kompani të krimit të cilat janë sekuestruar nga SPAK-u dhe kam marrë lek nga këto kompani. Të dalë një gazetar ta verifikoj që kam marrë një cent nga një kompani që ka sekuestro nga SPAK-u. Aq më shumë si mund të merren para nga kompani që janë të sekuestruar. Ka pretenduar që kam përfaqësuar në apel çështje që në gjykatë shkallës së parë i ka gjykuar vjehrri im dikur. Ha, vjehrri që është bërë më vonë. Ndërkohë, ftoj gazetarët të gjejnë një vendim, një çështje që në apel Adriatik Lapaj ka përfaqësuar një çështje që ka gjykuar vjehrri në shkallë të parë. Ka pretenduar që kam regjistruar në hipotek pronë që e ka dhënë vjehrri. Të dali gazetarët dhe të gjejnë një pronë që unë e kam regjistruar në hipotek, e cila është dhënë nga vjehrri im. Ka pretenduar që unë kam kryer procedurat për një investim strategjik dhe kam ndërmjetësuar një investim strategjik. Të dalin gazetarët dhe të gjejnë një dokument përpara shtetit shqiptar, një të vetëm, që është firmos nga Adriatik Lapaj për procedura për investim strategjik. Po, unë kam punuar si avokat, kam përfaqësuar privatët, kam negociuar mes privatëve, por kjo lloj sjellje që e përdor politikën si balt edhe në 2025-ën dhe pretendohet e reja, kjo është e turpshme. Unë kam refuzuar ta bëj, po sot prap jam i detyruar të vi, sepse nëse s'do vija, njerëzit do thoshin, ore çka Adriatiku për të fshehur. Kështu që sot në gjykatë posaçme, këtu do nis gjyqi për shpifje, janë 8 shpifje të bëra, të dokumentuara. Ja ku është e gjithë dosja, është punuar me rigorozitet dhe duhet zoti Shehaj të vi të provoj shpifjet në gjykatë. Faleminderit. Hajde, bora ne. Tera tjetër. Do ta kishim fut live këtë. Ore, po pse do ta bëni me telefon këtë gjë? Po këtë se kupton më unë. Lale, pse? Po tash do presim prapë. Po çfarë?